kanalin tim, kam pritur shumë kohë për të bërë një video, sepse kam pasur alergji të tmeshme, e kam shprehur edhe në Instagramin tim nëse më ndiqni. Kështu që faleminderit shumë që keni duruar edhe më në fund u riktheva. Por nuk mund të rikthehesha ndryshe. Puro Biom ka nxjerr një koleksion të ri. Ajo e bën gjithmonë këtë në pranverë, edhe kam përshtypjen se dhe një në dimër, diku në vjeshtë. Kështu që normalisht nuk mund të rija dot pa i provuar dhe pa i ndarë mendimet e mia me ju. Do të jetë një first impression, një unboxing të këtyre produkteve. Unë nuk i kam provuar akoma. Thjesht kam parë foto nga Puro Bioja që kanë nxjerr dhe fushata e tyre quaj We're Pink, do të thot që ka shumë produkte që do t'jenë pink. Nuk e di pse, këtë periudhë ka filluar të pëlqej shumë gjërat pink. Unë nuk jam ajo vajza tipike që ka dëshirë të ketë çdo gjë pink, kështu që kjo është super e çuditshme për mua. Ma më pëlqejnë më shumë gjërat të errëta, të zeza, të gritë, neutrale, nude. Nuk jam fare tek pinket. Por këtë verë edhe këtë pranverë e kam vërë re që kam filluar të anoj tek ato ngjyra. Kështu që mendoj se ky koleksion do të jetë perfekt për pjesën e ngjyrave. Me sa pash kishte edhe një highlighter. Siç e dini, highlighteri është pika ime dovet, kështu që vazhdim po presi provojmë. Atëherë unë mora në këtë qese në Kokomedit, sigurisht të gjitha produktet mund t'i gjeni në Kokomed. Kjo video nuk është e sponsorizuar, thjesht për t'ju treguar që të gjitha produktet janë totalisht me vendimin tim. Të prezantoj këtë kartolina. Është kartolina e fushatës. Siç e përmenda pak më parë, fushata quhet We're Pink, kështu që normalisht për këtë do të flasim sot. Brenda në paket janë dy blushe, është një bronzer, një highlighter edhe dy buzëkuq. Të gjitha këto janë formula të reja, me sa po lexoj, vetëm blushet kam përshtypjen janë formulë, është formulë e njëjtë. Më pëlqen shumë looku që ka krijuar kjo vajza në foto, kështu që nëse doni ta shikoni një look pak a shumë të tillë, mund të shkoni tek Instagrami im edhe i Kokomedi, sepse do nxjerr disa video të shkurtra mbi këtë koleksion. Më pas, le të kalojmë tek gjërat e mira. Të parin mora rastësisht, ju premtoj që nuk e mora me qëllim, mora highlighterin. Highlighteri është numri 04, është highlighteri i ri, ka të njëjtin paketim si highlighterat e tjerë, ka të njëjtin ndjesi, është me këtë paketimin me shkëlqim, paketimin me shkëlqim dhe të zi, një plus tjetër, kështu që më pëlqen shumë ky highlighteri. Ka edhe pasqyrën, mendoj se është shumë e rëndësishme për produktet që merren me vete të kenë një pasqyrë. Unë personalisht kur marr një produkt me vete dua të shikoj a ka pasqyrë fillimisht apo jo, sepse jam shumë e dedikuar kur prek make-upin edhe dua që të kem një pasqyrë timen, të mos jetë e pisët, të mos jetë më e vogël se ç'duhet, të mos ketë atë efektin zmadhues ose zvoglues, dua të jetë perfekte. Kështu që një produkt të paktën në çantën time duhet ta ketë patjetër pasqyrën. Do të shikoj, atëherë ngjyra që ka shumë e bukur, më duket perfekte për periudhën e verës. Dua ta prek tani. Unë shikoj një super ndryshim me highlighterat e tjerë. Edhe në formul, edhe nuk është aq i shkrifët sa highlighterat e tjerë. Më duket si kur është formul më e një trajqme se highlighterat e tjerë. Më duket se kanë qëlluar në pik. Atër, këtu është highlighteri numër 01, që kam shumë ko që e kam nga Puro Bioja. Kështu unë do të marr pak, që në ndjesi është ndryshe, sepse dua t'i krahasoj. Highlighteri numër 01 është shumë i butë, ndërsa highlighteri numër 04 është pak më i fortë dhe më kompakt në paketim. Do të shikoj se si përhapet në duar. Po, janë edhe në përhapje shumë ndryshe. Highlighteri numër 04, po ta shikoni, është më i njëtrajtshëm, nuk është aq xhic, ndërsa highlighteri numër 01 edhe në fytyrë përhapet, por mendoj se ka atë ndjesinë, jo ndjesinë, po ka atë përhapjen në të gjithë fytyrën. Pra, nëse prekim pak fytyrën, do ta shikojmë që do të përhapet edhe në vende të tjera të fytyrës, ndërsa highlighteri numër 04 më duket shumë konsistencë ndryshe. Pa pak herë, gjithmonë me këtë, duhet të di aromat e produkteve.
E nuk ka ndonjë aromë. Ka pak aromë më të mirë se highlighteri nr. 01. Njëse highlighteri nr. 01 ka aromë të keqë, po më duke si kur i ka ndonjë pak aromë ose vanilje ose një luleja, nuk e di. Më pëlqen shumë. Më pëlqen edhe ky efekt, më duket sikur ka këtë efektin duokrom. Do thonë në një dritë të caktuar jep një efekt roz, ndërsa në një dritë tjetër, në një kënd tjetër jep efektin që ka edhe highlighteri numër 01, pra këtë ngjyrën e shampanjës. Ajo që po më pëlqen tjetër është që edhe po ta prek tani, siç po e prek, nuk po lëviz nga vendi. Highlighteri numër 01 lëviz pak nga vendi, gjithsesi është super edhe highlighteri numër 01. Dua të di, okay, me që më shkoj që ndër mend, si do dukeshin po t'i bashkoja të dyja. Okay, super. Edhe bashkimi është shumë i bukur, e shikon. Më pëlqen shumë edhe ngjyra e bashkuar. Më duket sikur është një ngjyrë që do të shkonte shumë edhe me lëkurën time, që për momentin është e bardhë, nuk jam nxjerr akoma, sepse zakonisht përdor Fake Tan, nxjerrës artificial, kështu që edhe me ngjyrën time kam përshtypje se do të jetë okay. Sigurisht un tani e pash vetëm tek duart, por do të marr një furç dhe dua ta provoj edhe në fytyrë. Do të marr vetëm highlighterin numër 04, nuk do të marr edhe highlighterin numër 01, sepse dua të shikoj se si do duket vetë. Un kam pak faktikisht highlighter në faqe, është highlighteri numër 01. Kështu që ku ka më mirë se ta shikoj miksimin kështu. Mora këtë furçën e Pierrot, më pëlqen shumë për ta aplikuar çdo gjë faktikisht kjo furça e Pierrot. E shikoni që është perfekte edhe për ngjyrën time për momentin. Do të thotë që nuk është fare e egzagjeruar, nuk më duket e egzagjeruar, mund ta vendosësh edhe në përditshmëri, dhe ajo që po më pëlqen më shumë është që është super e njëtrajtshme. Nuk ka ato xhizat e holla që zakonisht ndodhen në highlightera të ndryshëm. Dhe për më tepër të jep edhe këtë ngjyrën e fytyrës. Nuk është një shampanj tipike, një highlighter tipik, kështu që do të jeni pak ndryshe. E shikoj që nuk është se më bën shumë përshtypje ndryshimi i ngjyrës. Do të thotë që është një ngjyrë aq settle, aq e lehtë edhe jo shumë e egzagjeruar për ta mbajtur edhe në përditshmëri. Unë dua ta krahasoj pak edhe me highlighterin numër 02. Ky ton numër 02 është pak më shumë pink se sa numër 04. 04 është pak më mav, pak më e ëmbël, kam përshtypjen, edhe ka këtë efektin duochrome siç e përmenda pak më përpara. Tani dua të kaloj tek produkti tjetër. Produkti tjetër ose më saktë dy produktet e tjera, sepse dua t'i prezantoj të dyja njëkohësisht, janë blushet. Blushi i parë është blushi numër 05 dhe blushi i dytë është numër 06. Sipas swatchave mbrapa, e shikoj që numër 05-a është me tone pjeshkë, ndërsa numër 06-a është me tone pak më roz. Dhe kam përshtypjen se numër 05-a do zëvendësoj blushin tjetër pjeshkë që ka në koleksion Probioja, sepse unë ja adhuroj blushet në gjyrë pjeshkë. Nuk e di se çfarë kam me ngjyrën e pjeshkës, por mendoj se vendos të gjithë ngjyrat e fytyrës në vend, edhe bën fytyrën të shkëlqejë dhe të duket më e bukur. Kam përshtypjen se jep edhe pak më shumë ndriçim, dhe pse nuk ka fare shkëlqim ky blushi ose blushet e tjerë në përgjithësi. Nuk e di, kam një lidhje shumë të ngushtë me ngjyrat e pjeshkës, le ta themi këtë. Atë, pa humbur shumë kohë, do të shikoj ndryshimin që ka ky blush me blushet e tjera. Fillimisht ka të njëjtën aromë, më pëlqen që është një ngjyrë pak më e errët se sa tonet e tjera që ata kanë, përveç numrit 04. 04 është relativisht e errët, mund të përdoret në verë. Të shikoj këtu, okay, është një ngjyrë shumë e bukur. Më pëlqen shumë. Ajo që më pëlqen më shumë të kjo ngjyra është se nuk është shumë i pigmentuar. Pra blushet, janë disa produkte si blushet, bronzerat, edhe produktet e tjera të fytyrës, jo të syve, që nuk duhet të jenë shumë të pigmentuara, sepse shumë pak produkt mund të shkatëroj të dalisht lukun, dhe ne nuk e duam këtë, duam që të dukemi sa më bukur, të dukemi sikur nuk kemi bërë fare make-up, pavarësisht se kemi bërë, pra make-upi të sfumohet sa më lehtë. Kështu që këto blushe janë perfekte për këtë gjë.
Blushi i pjeshkës, siç e thash, do të jetë i preferuari im dhe kjo nuk vjen në dyshim, ndërsa blushi tjetër është një ngjyrë më e lehtë, një mavë më e lehtë, kam përshtypjen i afrohet shumë i afrohet tonit numër 01, pra nuk është një ngjyrë e çmendur që ti të thuash o bobo se çfarë do i vendos fytyrës time. Kam përshtypjen se këto dy tone do të shkonin shumë edhe me highlighterin. Unë do t'i bashkoj të dyja në fytyrën time me të njëjtin me të njëjtën fushë, nëse e dini, nëse jeni ndjekës të rregullt të kanalit tim, unë hedh shumë video tutoriale që përdor të njëjtat fursa për fytyrën, sepse mendoj që produktet sfumohen edhe më mirë ashtu. Nëse vetëm me një furçë mbarojmë pjesën e blushit, konturit dhe highlighterit, do të shikojmë në fund që të gjitha ngjyrat janë sfumuar midis njëra tjetrës. Por kjo është pak me rrezik sepse duhet të dim edhe rregullin. Pra, unë zakonisht kur vendos edhe bronzerin në fytyrë, vendos njëherë bronzerin, më pas vendos highlighterin dhe më pas blushin, sepse nëse do vendosja highlighterin përpara bronzerit, atëherë furça do të ishte bërë gjithë xixa dhe nuk do kisha mundësi që të kisha atë konturin e prerë. Atëherë ta provoj. Ja, e shikoni që tani duhet kjo pasqyra e highlighterit, sepse nuk mund të shikoja. Ok, sfumojnë shumë mirë të treja. Nëse e shikoni, kanë formulë shumë të bukur, edhe duke ndryshime midis dy anëve, sepse unë kam shumë problem me ndryshimin e tepërt të blushit që i sjell fytyrës time. Sepse normalisht unë kam problemin e skuqeve, siç e kam përmendur disa herë në kanalin tim, kështu që dua një produkt që të mos ma skuqe fytyrën, po të japi thjesht një pik ngjyrë. Shumë pak ngjyrë, mos ta egzageroj. Dhe kam shumë të vështirë faktikisht që gjej blushe të tilla. Blushe të tilla i kam gjetur këto të Probios Art Supra, kam parë edhe të Bekës. Nëse keni parasysh si firmë, është një firmë amerikane, ka produkte shumë të mira, por nuk gjenden dot në Shqipëri. Po këto të Probios më kanë pëlqyer shumë sepse nuk janë shumë të pigmentuar, edhe ndonjëherë, shumë herë, mua më lëshohet pak dora tek produktet, edhe ndonjëherë mund ta aplikoj më shumë se ç'duhet dhe do më duhet më shumë kohë ta heq atë produkt, pra ta sfumoj, se sa vetë aplikimi i produktit në fytyrë. Më pëlqen shumë. Dhe si që thash, më pëlqen që sfumohet shumë mirë edhe me highlighterin. Ok, highlighteri dhe numër blushi numër 05 dhe tani janë të preferuarit e mi, dhe pse, çuditërisht, më pëlqen edhe 06-ta, sepse i ka sfumuar shumë mirë ngjyrat në fytyrën time. Si ju duke, mua më pëlqyen edhe në aplikim, nuk kishin shumë pudër, pra aplikohesh shumë lehtë. Në momentin që e vendosa furçën në majën e faqes, nuk është se produkti ngeli vetëm aty, por u përhap, kështu që më pëlqyen shumë. Edhe në dorë kanë të njëjtën konsistencë si blushet këtu në duki edhe gjithashtu në faqe, sepse ka disa blushe që duken shumë të errta ose shumë ndryshe në paketim edhe aplikohen ndryshe. Këto tregojnë ngjyrën reale. Më ndihmoi shumë edhe shpjegimi mbrapa, këto dy strishat e vogla që ndodhen mbrapa produktit. Mendoj se janë një ndihmë shumë e madhe nëse jeni strikte tek ngjyrat që kërkoni, i tregon më së miri cilat janë tone portokalli dhe cilat janë tone pak më rozë. Deri tani shumë mirë, më pëlqejnë shumë produktet. Keni dhe tre, nuk e di për ju, por unë po marr produkte të reja, jam si një fëmijë i vogël që do t'i ha të gjitha, si një fëmijë i vogël që merr çokoladë. Atëherë, tani kemi bronzerin. Bronzeri ka të njëjtin paketim, bronzeri është numër 05. Është tipik bronzer. Kam përshtypje se këtë bronzer nuk mund ta përdorni si kontur, sepse ka tone më të ngrota, por kjo edhe më mirë, sepse për ver, unë personalisht aplikoj vetëm bronzer. Dua që fytyra ime të duket më e nxirë nga dielli dhe nuk është se më intereson shumë të tregoj ato theksimet e tepërta. Pavarësisht se Probioja ka quajtur këtë koleksionin Spring 2018. Oh, ok. E ka qëtër Spring Summer 2018. Ma mori atë që dojë të thoja.
Dhe thash, këj koleksion për vërsi së shqojtur koleksioni pranë verës është perfekt edhe për verën. Madje mendoj që është më perfekt për verën, për ngjyrat që kam, edhe për fytyrat tona që nuk janë as të errta. Por me sa duket, kur abia e ka menduar për fara me e normalisht. Kështu që e tërheq këtë që sa po thash. Me furçën e njëjt, unë do të marr bronzerin. Okej, këj bronzeri ka pak aromën e buskuqve të probios. Mendoj se po kaloj vërtet në aromat e produkteve. Se dy produktet e para nuk ishin asnjë aromë. E përmenda pak më parë, ka ngjyra portokalli, ngjyra të ngrohta që do të jenë tipike të verës këtë vit. Me sa kam parë edhe në disa nga trendet e 2018-s, verës 2018-s, bronzeri është një must, bronzeri dhe blushi. Ka ikur pak vëmendja e penelit, fatkeqësisht, edhe e konturit, kështu që duhet që të jeni pak më të lirshëm këtë verë sipas ekspertëve tek pjesa e make-upit dhe të mos jeni kaq strikt me linja. A jam e nëzirë nga djeli tani? Okej, duhet a vendos në të gjithë trupin, të shikoj a të funksionoj. Të nëzihem nga djeli. Me që djeli këto ko ka munguar, unë sa po mora këtë bronzerin e Probios për të nëzirë. Jam shumë e lumë për tani. Që gjitha një bronzer që më nëzija ashtu si që dua. Me pëqen shumë. Mund të shikoni, nga kjo anë kam vendosur vetëm pak kontur bronzer, kështu që mund të shikoni ndryshimi, këtu duke që djeli ka prekur fytyrën time, djeli artificial sigurisht që do lahet në orët e vonat të natës, ndërsa nga anë tjetër e shikojmë që thjesht kam një prerje konturi, kështu që më pëlqen shumë ngjyra, edhe nëse e shikoni, përhapja shumë e mirë, nuk ka fare linja të egzageruara, linja që nuk i duam në fytyrë, ose produkti nuk është ndarë. Nëse mendoni pse po shikoj nga anët e ndryshme, është sepse nga anët tjera ka pasqyra dhe po më pëlqen shumë kë bronzeri, edhe highlighteri, edhe blushi, kështu që jam gjithkohë duke parë veten në pasqyra. Nuk e di se çfarë mendoni ju, por mendoj se këto janë një must për verën. Okej, sa vazhdo produktet e tjera. Ngjyrë shumë e bukur, edhe pigmenti është aty. Më pëlqen që kanë shkuar tek tone ndryshe, pavarësisht se edhe toni faktikisht numër 02 është pak i ngrohtë, por toni 05 është eksaktësisht ashtu siç e doja unë, sepse toni 02 në periudhën e verës kur ne jemi shumë të nxjerrë, nuk është se duket shumë. Unë zakonisht përdor tonin 03, ai është perfekti për mua. Edhe 04 është shumë e mirë, por ka tone të ftohta, ndërsa 05-a më pëlqen sepse mund të përdoret vetëm si bronzer, pra është një ngjyrë e ngrohtë që aplikohet në faqet tuaje, jo poshtë mollzave, por në mollza duke krijuar këtë efektin. Kam djalë që bëj pushime në Dubai. Ja. Kam asnjë ditë në Dubai. Okej, kalojmë tek dy buskuqet. Buskuqet janë të preferuarit e mi pas highlighterit, sigurisht, nuk mund të vendos asgjë për para highlighterit. Kanë ardhur dy ngjyra të reja, numër 11 edhe 12. Paketimi është i njëjtë. Më faktikisht më ka pëlqyer gjithmonë paketimi i buskuqve të Probios, sepse më pëlqen ky pinku, edhe më pëlqen ndjesia. Ndjesia e këtij paketimi është ai kartoni tipik i fort dhe jo ato paketimet e lëmuara, kështu më pëlqejnë shumë paketimet e Probios në përgjithësi, por sidomos të buskuqve. Mora numër 11, edhe paketimi i jashtëm është njësoj, kam përshtypjen se më duket pak më i fort, më rezistent se sa paketimet e tjera. Kam një buskuq tjetër ngjitur, kam numër 01, jo, janë të njëjta. Kur marr një produkt të ri, gjithmonë më duket sikur ka ndryshuar paketimi, por faktikisht është i njëjtë. Madje më ka ndodhur disa herë që kanë qenë i njëjti koleksion dhe prapë mendoja, "Oh, kjo është paketim tjetër." Gjithmonë më ka pëlqyer sepse është i zi, kështu që mos i futem me paketimin sepse okay. Që ka një gjë shumë e bukur. Nuk e prisë faktikisht, sepse tek etiketa më duket si një nude ngjyrë rozë,
dhe se shikoni tek numri 11, ndërsa këtu është një e kuqe në vishnje, shumë e bukur, dua ta bëj një swatch, të shikoj ngjyrën. O, dhe qën ka një formul tjetër. Aroma tipike. Që nga një formul tjetër, është një formul me shkëlqim, ndryshe nga buskuqet e tjerë që janë formula... Okej, ka dhe disa që janë me shkëlqim, po janë formulat e tjera të cilat janë pak më matë, sa buskuqet e buskuqi i ri. Kështu që më pëlqen që ka këtë formulë me shkëlqim, normalisht dhe vera bërtet shkëlqim, ndryqim, bronzer, kështu që më pëlqen shumë. Më pëlqen ngjyra, që është një ngjyrë që shihet, tani që po e shikoj tek dora, është një ngjyrë që shihet sepse në paketim duket pak më i errët, por tani që po e shikoj tek dora është qeshi. E shikoj që është një formulë e re. Jam shumë kurioze ta provoj. Nëse doni të dini ose të shikoni swatches të tjera në buzët e mia për këto produkte, gjithashtu duhet të shkoni tek Instagrami im, sepse jam e sigurt që tani e kam hedhur videon e swatches të buzëkuqjve. Do të provoj edhe buzëkuqin tjetër. Apo, edhe formula që ka e një trajqme, nuk është e përhapur me vija, kështu që më pëlqen shumë edhe formula. Ndërsa buzëkuqi tjetër është një ngjyrë portokalli. Okej, nuk është vetëm portokalli, është një ngjyrë tullë e kam përshtypje, një tullë e pjekur medium, ku janë shokët e një arkitekt. Më pëlqen shumë. Do t'ishte një nude perfect për verën, edhe kjo formullë është me shkëlqim. Edhe kjo buskushi ka të njëjtin formullë, kështu që më pëlqen shumë edhe kjo buskushi. Kjo do t'jetë i preferuari im, kam përshtypjen gjatë gjithë verës, sepse le ta pranojmë, unë nuk është se eksperimentoj shumë me buskushen, me ngjyrat e buskusheve në verë, dua thjesht të kem një buskush aty ngjitur me kokën e krevatit, ta vendos dhe të iki në plazh. Zakonisht kam shkëlqys afër kokës së krevatit, edhe këto buzëkuqe janë perfekte sepse kanë edhe shkëlqim. Këto ishin të gjitha produktet e reja të Puro Bios që mund t'i gjeni tek Kokomedi ose kokomed.al. Më pëlqyen pafund. Nuk ishte asnjë produkt faktikisht nuk më pëlqeu. Dhe më vjen shumë i natë sepse ndonjëherë më pëlqen që të mos më pëlqejnë disa produkte, se do thotë që nuk do të harxoj shumë para duke i ribler ato. Kështu që më vjen shumë keq që nuk je thashtë një produkt që nuk me pëlqente, sepse nga njëra anë pas taj e mendoj që edhe ju duhet t'i hargjoni të gjithat para si që ardo dhe unë për produktet, ose si qdo hargjoj unë kur të më barën këtë produkte. Kështu që është një histori e bukur për dhe e trisht. Shpresoj që t'i këtë pëlqyer shumë kjo video, ma pëlqyer shumë edhe isha shumë entuziaste, kisha shumë energji, sepse kisha shumë kohë që nuk filmoja një video. Fatë njërësisht më la pak rahat alergjia në këtë video. Bash do të shihemi në video në radhës që nuk do të pëllonoj, ju premtoj që sot e tutje do të kemi 2 video në javë. Do të shihemi në video në radhës, shpejti, nuk po ju rathem ditën sepse nuk e kam vendosur akoma, por në fund javë. Deri atëherë, mirë pafshim! Muah!